Çka ju keni lutur Zotit herën e fundit? Herën e fundit që ju kum lut Zotit, po jo veç herën e fundit, po për dit. Ju kum lut Zotit, o Zot, bënë të mëndshme, hiq na këtë kryeministër për pushtetit, e shliro Kosovën, se e qëj të poshtë Kosovën, katastrofë. Kjo është lutja ma e madhe e jemja që ja baj Zotit, sepse ka Kosova nevoj më hje kë psikopat për kryet qeveri. Pse po me ndoni ashtu, a keni ndoni arsye? 500 arsye kam, sepse une nuk jam si do që ju i intervistoni, e thot, o, falim derit, o, Zot, që na ke qua Albinin, e kur, e thot, tregomi dy sene, zdin me të tregue. Une i kam 500 arsye pse e luti Zotin me hjek Albinin, pse kam ashtru. Gjithë shka edhe ashtu mashtru këtë shkret popullet. Ska bo kur gja, se ka bo një qerdhe, se ka bo një shkollë, se ka bo një metrë asfalt, se ka rritë rogat, se ka rritë pagat, veri unë e dorëzaj, e pranoj autonomin që e ka kallë Kosovën për marveshjen 2013 dhe 2015 që ka thonë kushtetuta, atëhere ka dashë më bo që shka thonë kushtetuta, a i ka kallë, ka qitë në protest kunder pavarësis, u konë kunder Rambujes. Gjithë shka që ka premtu e që e ka rajtë këtë popull, i ka morë popullin, asë një nuk e ka premtu. Unë i lutë në Zotë Vishë për këtë dhjem, me kalu mirë, me shëndet, me familje, që dojnë ato lutit e mija që i bëjnë. A me ndoni se ka jetë pas vdekjes? O, mësë më vetë mu për atë punë, se unë i mëndoj vishë kësa jetë i besoj ma shumë sa asaj tjetërsh. Sigurisht ka për ata që i besojnë, ka dhe për ata, ka jetë edhe masë në i pëthojnë që ka jetë, edhe në pëthamë që ka jetë edhe kërpunë. Vada drejtë me thonë, unë e herën e fundje dhe gjithë i lutë në Zotit për shëndetin, për veti, për familje, edhe për gjithë njerëzimin. Gjithë i lutë në Zotit, inshallah bëhet mirë për gjithë shka. Për çka ju luteni zakonisht herave të tjera? Herave të tjera, gjithë mund kështë për mirë. Gjithë i lutë në Zotit, inshallah bëhet mirë. A me ndoni që ka jetë pas vdekjes? Vada, diçka ka, ka, sigurisht ka. Herë në fundit edhe pa ndërprerje i lutë në Zotit që definitivisht edhe de jure të shlirohet kjo vend edhe të pranohet në bashkinë evropiane të vendeve ku gjindet shtetet evropiane dhe të gëzojmë atë liri të përjetëshme ashtu që shi të akojnë gjitha shteteve të Evropës edhe të botës, shteteve civilizuara demokratike. A i lutën i Zotit vetëm kër jeni në vështirësi apo çdo ditë? Po ajo në vështirësi është instikt i njerit që mbështetet dikun, sepse shumica e popullit të botës e kanë mbështetjen e vetë dikun në fuqi të mbi natyrore. Por unë, si çdo njeri tjetër, i kam lutjet e mia të përditshme që i lutna. Zotit i kam lut herën e fundit më shumë për shnetë edhe për familje. Për çka i lutësh zakonisht herave të tjera? Herave të tjera i lutna gjithmonë në qëtë mënyrë. Do më honë shnetën me pas, jetën me pas të mirë, e fëmijë gjyre të gjitha i kam. Për çka, po për gjitha jemi me tjallë për ta më i lutë, për gjitha. Po për çka ma shumë ju lutë në zakonisht? Po për me la drejtuazit për e një njëherë, me ardhë në ardhë ku do të më konë, edhe shëndetin, rahmetin, me pas, dashnim, me pas. Herën në fundit, për dy plenë dhe mi që nuk i kam këtë dynja. Zakonisht ditëve të tjera, për çka ju lutën i Zotit jo? Po për shëndet, për familje, për shtetin të unë, se kene armi shumë, që Allah me në largu e pej zullumqarve. A ka pas në një rast kër ju jeni lutur Zotit vetëm kër keni qenë në vështirësi? A, jo, na du të më lutë zdo ditë, se Zotit pranan gjutë e ketë botës. Nuk e pranan vetëm arabisht ose shqipë, ketë i din gjutë, lëmja Allah. Falem dirit që më ka dhoni sot me jetu. Në më kanë zdo ditë, duhet me ka një knaqë që kënë ditë më tepër jetës edhe më knaqë. Për çka i lutësh ma shumë Zotit zakonisht? Zakonisht për thëmi. Me pas një jetë shumë atë mirë se na që këna pas dhe shtash, mëse pas problemet tona, e për njeve të në kalojnë anë. Si e në ata mirë, jo i qeni mirë dhe a e mirë. Do në që është lutë që
shala na plëcuat. E si kam probleme tona, e si kini ju, që kina pasna. Po, kaluna pak ma mi, që edhe bese që e meritojmë. Si jena qa që këqi sa sa për në paracis. Lutja e fundit. Lutja e fundit. Une, sot ja kom bo, i kom falë dy reqate, kom unë Allah, që im ke ngrit, kitë bot, nërmjet qilit edhe tokës, falë unë. Dhe gjithë mislimonet. Pa dalim. Dhe tjerve i shala vinë në radhë. Për çka i lutesh zakonisht Zotit? Unë i lutem çdo vështirësi që i kam, po dhe normal, kur pa lutin Zotit, nuk veproj kur gjo, se unë e ma gji. E, për çka? Po me pasë në detë familje. Pasë në Kosovë, këtu. E tjera herë zakonisht për çka ju lutesh Zotit? Po, për çdo gjo në qenë ma me rëndësi. Për jetë tunë. A keni pasur ndo njëherë ndo një vështirësi e pasta ju keni lutur Zotit për me ta hekat vështirësi? Jo, unë s'kom pasur, s'kom pasur vështirësi. Astë mira ju, po edhe vështirësi ju. Herën e fundit, nëse e merë një të vërtet, edhe është mirë me përcil të gjithve, vetëm populata Kosovare. Pa da në Shqipëri, që kësida mos ka Kosovare, me arë në atë nivelin e vedijes që duhet me arë, që nuk jemi kur konë në tokë dhe jëtë. Për çka ju lutësh zakonisht herave të tjera? Pa që që herave të tjera kemi pas vita të ndryshme, vite të nën vjeta, unë e kumë punu 11 vjetë pa asë një qindarë këtë tjera, por kjo është ajo e gjithë që është arritësat. Unë zakonisht me nxezë, kur gjohë në kom të pijat, i lutë në zutë dhe bje shadet, si pas fejës islami. Asë një herë njëtë në të me pa morë, pra shtu situatët që kom, nuk ngritë në mëngjes për e lutë zutë dhe për kënu duhet. Asë nuk bje në mërëmja më flajtë. Kjo është e jimja, këto ka bërë ona ime, këto e bëjë edhe ona. Edhe thmine mi i u thomë, nëse durë, me zërë nuk veperuat edhe nuk urnuat. Zakonisht për çfarë ju lutesh, herave tjera? Zakonisht i luta për shëndet, për të mira, për popëzën të jemë, për thmine mi, për familje të mirë, që Zotë më në prapua për i gjithë atë këqive, më në qënë rrugë të mirë, tjera. Këpë që më qenë lutje me përherë.